ndrevajnë zanë studio. Kur do të takojnë një ditë Eleonorën? Ua do ta haj. Po jemi në transmetim, ne ndërvazhdoni ju. Prandaj po thoja që kur bëhen tre vajza në studio, diskutimi është fustani, si është vajza, si është djali, si është po si mëri kjo gjë, si nuk mëri. Dhe kur ke artiste, ky diskutim bëhet akoma më interesant. Të doja të shtoja sidomos kur ke Renatën, kështu që mirë mëngjes, shumë bukur tani s'ish ditën këtu në MCN, pikërisht emisionin tuaj. Drit jeni vetëm shkëlqeni. Ja, si jemi e kenga që na ke xham prandaj. Mirë, po kjo është plus. Faleminderit, faleminderit. Unë xhanju kam se jeni të mira. Renata, cilat janë projektet e tua më të fundit? Pa folur për shohun ku ti ke 13 vite që aktron gati 13 vite, po përveç këti sezoni, dua të di projektet që i ke aktualisht në përduar. Paka shumë kam projektet të ndryshme, por deri sa të realizohen, nuk është të dua të flasë me detaje, por 80% të realizueshëm, kam serialin, sezonin e dytë, serialit Nina, që presim të fillojmë në gjërimet këto ditë, edhe aji është projekti më i afërt, përveç show të humorit, ku bëj pjesë për disa vitesh. Pastaj, një tjetër pasion imi është shumë përveç televizionit, është dhe radio, pres dhe një projekt në radio. Shiko, shiko. Kam një projekt në mëndje, por dua ta, do më thënë ta qoj dhe ta zhvilloj atje ku mua më pëlqen qovë dhe energjia dhe dëgjueshmëria është më e madhe, sigurisht, sepse radio po thuajse për sa i përket zhvilloshmëris më thonë që nuk dëgjohet me radio. Unë dëgjoj shumë radio. Unë dëgjoj shumë radio, sidomos në makinë, dëgjoj shumë. Radio MCN, më ta dëgjoj po, shumë. Po, MCN në dëgjoj shpesh, prandaj po them për shumë. Ka një paqëllim ta përmenda si alternativë. Lidhje me sezonin e dytë të serialit. Tani që ke qenë pjesë edhe sezonit të parë të serialit Nina, ku e gjen veten më shumë, se nëse do e krahasoj me TV show-un që bën dhe me serialet? Si të duket? Pra nëse do zgjidhë njërën, zgjidh dot? Okej, secila ka të specifikën e vet, jam mësuar tashmë me atë lloj formati dhe po thuash mund ta bëj me sy hapur dhe në tre të mëngjesit. Por e ndjej veten shumë mirë në film. Vërtet? Shumë komod për mua filmi. Nuk e di pse nuk të imagjinoj. Pyeta se pse nuk unë nuk e kam provuar ende të ndjesi dhe prandaj pyet se mua pëlqen jashtëzakonisht shumë. Seriali dhe filmi pëlqen jashtëzakonisht shumë. Seriali sidomos është një, domethënë të krijohet një frym tjetër, domethënë komplet tjetër. Edhe duke qenë se quhet projekt apo diçka që fillon dhe do mbaroj shpejt, mundohesh të marrësh më të mirën, qoftë edhe nga fryma kolektive, por qoftë edhe nga ajo çka ti do prodhosh për të dhënë për teleshikuesin, kështu që ndoshta nuk ke kohë shumë të mendosh për gjëra të tjera, vetëm të kënaqesh dhe të dalësh mirë. Mbase ky është një lloj detaji që të bën ta duash më shumë atë lloj profili, mendoj unë. Por gjithsesi është një eksperiencë e paharrueshme dhe uroj që të zgjasë ai serial me sezone. Pse jo edhe projekte të tjera televizive të kinematografisë. Kinematografia është magjim vetë, mua m'pëlqen shumë. Të pëlqen edhe nuk unë të kërkoj ndihmë, nuk e kam parë as pjesën e parë të serialit dhe nuk e di cili është pozicioni jot, roli yt në këtë serial. Hap YouTube-in e Telina dhe i gjen aty. Të falenderoj shumë për këshillën. Asgjë, dashur. Dhe duhet ta kisha bërë, ky është gabimi im, sepse duhet ta kisha bërë për të qenë e sinqertë deri në fund dhe unë kështu preferoj të jem. Impenjimet janë të shumta, neve ndonjëherë nuk kemi kohë të shikojmë as veten tonë në televizor, kështu që do ndonjëherë po rolin e Bertës, e pranova gabimin. Kam rolin e Bertës, rolin kryesor ka Olta Daku, e madhja Olta Daku që na kënaqi të gjithëve. Ka rolin e Ninës, rolin kryesor, një femër në moshë paksa të madhe që ka ngelur pa martuar. Ka variante të ndryshme, po nuk vendos që nuk vendos dhe me zi ndanë mundje. Për të shikuesin, ku komplet të zhvillimi i serialit është i njohur tashmë, po ta shpjegoj pak me ca detaje ty. Po, dhe një pjesë që ndoshta nuk e ka, nuk e ka përthitur akoma mirë teleshikuesi, është që kjo në fund fare kupton që ka rënë dashuri me shokun e ngushtë që kishte prej vitesh që e quante si vlla. Edhe arrin edhe bashkëjetojnë në një moment bashk, edhe më në fund fare e kuptojnë njëri tjetrin kur bëhen xheloze në një moment për njëri tjetrin dhe aty pastaj Pas kaq vitesh, po, aty më shumë nuk ju them, sepse aty ka ngelur dhe sezoni i parë, tani në sezonin e dytë, ashtu nuk e di se çfarë do zhvillohet. Më mirë aktorit i ketë surprizë ngjarjet, sepse ashtu është dhe më konkret, edhe më... Pra dhe ti ke skenarin edhe unë i kam surprizë ngjarjet. Po, unë kam rolin e Bertës, rol dytësor, po thuaj se rol kryesor, po që të gjithë paka shumë jemi në vendin e kryesor dhe se cili ka vendin e vet. Unë kam ndruar 4 burra në film. Pas ke qenë e laftarisë, e tepin e nga koqa. Që në ketë mërsh me ti. Bastriu është personazhi kryesor. Po dhe që më mirë në film.
Se në jetën reale e di shumë mirë si e, kështu që është akoma dhe më mirë. Në film të paktën kemi mundësi të ndrojmë katër bura. Po, me katër e ke lënë apo do vazhdosh më tej? Deri tani me katër, jo deri tani me katër. Skenaristi shumë ka lënë me katër. I përshëndes shumë, janë një staf i mrekullueshëm, Ra Elvën, Gimin, Dardan Studion, Fatos Berishën, i cili na shoqëroi sezonin e parë, ndërsa tani e Mateon kemi në sezonin e dytë si regjisor. Urojmë që t'ja kalojmë sa më mirë si dhe në sezonin e parë. Edhe ne urojmë këtë gjë. Sa kohë të merr Renata ky projekt konkretisht për të po flasë, që e diti shumë mirë sa duhet të argjosh kohë, sa çfarë duhet bësh dhe ku duhet të shkosh. Kur ke angazhime, ditat të duket sikur ikën shumë shpejt dhe mjaftojnë ato një sekondë. Sidomos kur ke një xhirim, domethënë xhirimet e filmit janë kështu në mënyrë të ta zënë ditën nga mëngjesi deri mbasdite dhe thua si iku dita. Kur merresh me çmimin e një projekti të filmit në rastin tim, mos llogarisësh më angazhime të tjera, por ne vemi mësuar që të bëjmë akrobacira, sa në një punë një tjetër, kështu që i llogarisim dhe i menaxhojmë mirë ato punë, po që të ha goxha. Është një lodhje dhe një lodhje shumë e bukur, sepse në fund aq më tepër kur sheh dhe suksesin që të shoqëron, është akoma dhe më bukur. Do flasim pak për një tjetër dashuri të madhe tëndën. Po ja që nuk e di unë ku do shkosh ti. Edhe një pyetje okay, në rregull. Në lidhje me ta, me profesionin dhe patjetër sepse dhe kohë shumë skemi dhe duam ta pyesim Renatën për ato që kemi shumë interes. Do jetë përsëri Luzia në këtë sezon të Portokallisë, një personazh që ty njerëzit ta duan jashtëzakonisht shumë dhe që ti e bën në mënyrë të shkëlqyer. Shumë faleminderit. Edhe unë dua ta bëj gjithë jetën atë personazh. Po nuk e di, akoma surprizë është dhe kjo gjë për mua. Surpriza pas kemi Renata. Po, të tjerët më lënë spaci që të kem surpriza gjatë gjithë kohës, sepse ashtu thonë prodhon më mirë. Vërtet? Po, ndodhë realisht kështu? Po, ndodhë, tek unë kjo ndodhë. Po personazhet jo presion, të mos të kuptoj, po të sigurisht do të thonë presioni për mirë duhet në këto raste sepse kur një aktor bie në gjumë një personazh prej vitesh, thon po kjo ditë bëj vetëm atë, unë dua shumë Luzën, është ajo që më përfaqëson në fushën time dhe në karrierën time, mirë po unë dua të krijoj edhe gjëra të reja, që të kem një fytyrë të freskët tek spektatori dhe e kam bërë. Nuk ka një zgjatësi sa i personazh, po që ndonjëherë personazhi është mirë të bëj pushim. Është një personazh që spikat në tërësi. Dhe unë kam fatin që e pata, sepse ka aktorë që nuk spikasin me një. Bëjnë shumë, do të thonë kanë të identifikohen me një personazh, nuk identifikohen me një personazh. Mirë, ta kesh një personazh të tillë. Uroj shumë ta kem, por mbase mund të vi dhe me gjëra të reja. Po patjetër, patjetër. Surprizë kemi edhe personazhe të reja që mund të kesh për shembull? Po patjetër, surprizë. Ne shikojmë sepse kemi në ndërtim si për personazheve të skenarëve. Ti e di më mirë sepse në të njëjtin format, jo në të njëjtin vend, fatkeqësisht, në të njëjtin format kemi punuar bashkë, kështu që e dim. Gjithsesi, mua më pëlqen shumë puna që bëj. Patjetër, sepse kam shumë të lehtë ta bëj. Ka pasion dhe dashuri për ta bërë. E gjitha kaloj. Unë doja të kaloja pak te një tjetër dashuri, po kaq e madhe jote, ndoshta mund të jetë më e madhe, do më japësh ti përgjigjen. Është dashuria jote për kafshët. Për shumë qenushat. Dashuria më e madhe. Për kafshët në tërsi, ë, pastaj specifikisht për qenushët ose macet, po që për qenushët më sa kam vënëre më shumë. Po kafshët në tërsi. Për kafshët në përgjithësi dua shumë, por qenushët janë dobësia ime. Dhe kush më prek aty të dobësia ime, nuk i ka mirë punët. Normale, pa tjetër. Kur ka njësër? Unë kam që e vogël, do më të në që fmi, ma e madhe se Gala, pak, kur filloja të ndjeja dashurit dhe të ndjeja, do më thonë, gjithë shka që unë... Ke qarli, dhe mshuri për kafshët. Po, dhe mshuri, e ndjeva që e vogël, që e kisha një lloj tërheqje me ato. Tek shtëpia e gjyshes më kanë shoqëruar 2-3 qen gjatë gjithë jetës time fëminore, që në oborë që më raft pika tani që i kujtoj që i mbanin lidhur, të isha e madhe, ta kuptoja më shumë, nuk do t'i lija, t'i mbanin lidhur. Që atëherë i kam dashur shumë, por me ardhin e ajsit, ti e di shumë mirë. Unë e dini që nështë i bërë. I bardhë dhe... I dëgjuar në maksimum. I dëgjuar dhe që i festoj edhe ditlindja. Sa vjetë që bëj, si, e kemi festuar njërë bashkë ditlindjen. Kemi festuar njërë bashkë ditlindjen e Ajsit. Kemi marrë dhe tortë, po kam rastisur unë në një tim bëndë. Po, Ajsi është të vjetë bëri këtë vitë. Vjetë, vjetë, nërkoj që qente ka 1.7 në mos ka bojë. Po, 1.7, ajo ta një është pak në mosh. E kuptoj, po prapë është shumë mirë. Prapë shumë mirë. Të dimshme është të mendosh se është si një fëmijë, kam përshtypjen. Kam përshtypjen që dhe sa angazhim do, sa
kohë do të merresh duke marr parasysh që ti je shumë angazhuar gjatë gjithë ditës me projektet e tua, të merresh. Kështu që kam mamin, sepse un kam 4 qenusha, 2 kam në kujdestari që i mbaj diku dhe 2 në shtëpi, kështu që kam mamin, edhe kujdeset ajo dhe nuk e ndjej kaq shumë atë. Por duan shumë përkushtim. Ato janë fëmijë që nuk rriten kurrë dhe deri në frymën e fundit ato e duan një lloj përkushtimin. Gala një ditë apo fëmijët e tu një ditë do rriten. Edhe do bëhen të zotët e vetes, ata kurrë nuk janë një ditë të zotët e vetes, por që janë më të sinqertë se njerëzit. Dhe të duan një lloj. Sa ti ndinjoj shumë rastet e dhunës ndaj qenëve. Renata, unë shikoj që reagon shumë në Instagram. Unë reagoj shumë dhe ndonjë reagoj dhe jashtë limiteve që një artist faktikisht duhet të reagoj, por në ato momente nuk e llogaris veten, jam artiste apo njëri thjesht apo kafshëdarëse. Në ato momente kthehem në një animaliste, qoftë me një lloj brutaliteti që mund t'i kthejmë disa njerëz të cilët marrin kot jetë pafajshme. Ne dhe jetojmë në një vend ku ka shumë lefe, sidomos pas Covidit, njerëzit janë bërë frustruar, të domethënë kanë një lloj frustrimi që u duket që në sy që në beben e syrit, vetëm të zgurdulluar në sy, kanë vetëm dëshirë të shajnë në trafik, të shajnë dhe femra, të shajnë kupton, në rrjete sociale, dhe kjo ndjet dhe shumë të meshkuj, dhe më thënë, disa meshkuj të frustruar, dhe disa femra të frustruar në atë lloj forme, sa që komplet atë lloj dhune që nuk kanë do të forcë ta shprehin tek njerëzit e shprehin ata kafsh mua të pak personalisht më vret më shumë. Kjo e gjinisë së njëjtë, pra ndoshta nga që jam shumë feministe dhe nuk e përtyp dot këtë faktin që femra sulmon një femër. Femra sulmon një femër, por edhe sulmet ndonjëherë. A ke pasur reagime nga njerëzit që ke kritikuar ose sulmuar në rrjetet sociale për këtë padrejtësi që i bëhet kafshëve? Padrejtësitë e kafshëve po flasëm, mua gjithmonë më ndinjon vetëm pjesa e kafshëve. Njerëzit janë munduar të jem gjithmonë pasive, nuk përzihem shumë. Po, kam patur, me ka pas raste që më mbështesin, po që ka pas raste më thonë, po, japin mendu, as i fletë kështu, ti e artiste, në momentin që unë shoh dhunë të kafshët, aq më tepër brutalitete, nuk, po se unë i shikoj edhe të ndjekë dhe i shikoj çfarë poston janë të tmerrshme te linë. Unë nuk postoj as minimumin, sepse unë shikoj gjëra që nuk mundem as vetë i postoj, sepse nuk dua të shqetësoj të tjerë të cilët janë një lloj të ndjeshëm, kështu që... Po nga njerëz specifik pra personi në fjalë, për shkak që ke postuar, ke pasur raste që ka reaguar duke të kërkuar ta fshish ose ta hiqësh? Jo, nuk kanë reaguar, thjesht kanë bërë report, më shfshir posti vet në rrjetet sociale. Vërtet? Sepse direkt nuk mundet ta bën. Për sa kohë që është privat. Për sa kohë që është privat. Çfarë të duan? Një dhe e dyta, për sa kohë që është diçka e vërtetë, nuk e të drejtë. Një vend që ndodhin çuditëra, ëh, që ti poston dikë duke akuzuar që ka bërë këtë gjë dhe të shkruan në privat dhe thotë fshije ose të kërcënon ose të kërcënon, po, po, po. Po, kanë nga më të ndryshmet, pra. Kanë nga më të ndryshmet, është e vërtetë. Akoma s'më ka ndodhur. Shpresoj mos të ndodhë. Akoma s'më ka ndodhur. Renata, shumë faleminderit që ishe në studio. Ne kemi arritur shumë të kohës. E di që do mendosh pse kaq shpejt, po edhe unë mendoj kaq shpejt. 5 minuta mu duken, nuk e di sa minuta kanë kaluar. Të paktën 20. 20 minuta kanë kaluar. E po do vi më shpesh. Patjetër. Që brenda sezonit të plotësoj të paktën 1-2 orash në studion tuaj. Patjetër. Kam edhe 1 orë gjysmëkohë. Me kënaqësi më të madhe. Edhe 1 orë 30-40 minuta. 1 orë 40 minuta. Ti shtojmë ne prapë çka të hajde. Shumë faleminderit, ishte shumë kënaqësi vajza, sinqerisht. Shumë faleminderit shumë e dashur.